Kina konsiderohet partneri i tretë më i rëndësishëm pas vendeve të Bashkimit Evropian për Shqipërinë. Bashkëpunimi midis Shqipërisë dhe Kinës pritet të shtrihet në mbështetjen që qeveria kineze do të japë rrugën e arbrit. Këtë vlerësim e ka shprehur ministri i ekonomisë gjatë konferencës përnder të 65 vjetorit të marrëdhënieve Shqipëri-Kinë. Ne kemi bërë hapa përpara për sa i përket koncesionit të rrugës së arbrit dhe besoj që shumë shpejt formati zyrtar do të na lejojë të përfundojmë negociatet e detajuara. Ka interes të drejtë për drejtë në energjinë e hidrokarbure, në porte, pra në infrastrukturë dhe në logistik. Jemi në një proces të avancuar për sa i përket zonës industriale, zonës së lirë ekonomike në Spital të Durrësit, jo më një histori, le të themi, retorike e zonave ekonomike, por një histori reale me kompani të jetë serioze kineze. Ministri jashtëm Ditmir Bushati vlerësoi rolin e Kinës në ekonomi shqiptare dhe ftoi që bashkëpunimi të shtrihet edhe në sektorin energjetik, mineral dhe të tjerë. Bashkëpunimi dy palësh në këtë kontekst duhet zhvillohet edhe më tej në fusha me interes ndërsjellë si energjia, infrastruktura, burimet njerëzore, burimet minerare dhe turizmi. Ambasadori të Republikës Popullore të Kinës ju dhurua edhe një pull postare e cila daton që në vitin 1970.